Në krahun tim të majtë, që nuk nënkupton domosdoshmërisht një pozicion politik, kjo e majta, ama. Kur s'kom qenë, ova? S'ke qenë kur? Absolutisht. Faleminderit shumë që je bashkë me mua dhe me shikuesin. Faleminderit juve, Kushtim. E politikës. Pse kjo e majta tani të nxirret shumë keq, se nuk është e majta domosdoshmërisht e keqe? Në është e mirë me lexu në teori edhe me mësu në shkollë, si revolucionar, si e majtë dhe me jau pa syratin Leninave, Stalinave, Enverave, po me jetu atë kohë që e kum jetu është tepër e frikshme, është tepër. Domethënë ku njeriu merr frymë, po ta ka shpirtin dorë tjetër kush. Po e majta e Jugosllavisë, e majta e Enverit, nuk nënkupton Partinë Social Demokrate, shembull. Po që aty zhgënjimi më i madh i Kosovës është që ka jun përplas u kon keq. Shko ka Tita, komunizëm, shko ka Enveri, da da, komunizëm, kështu që o traum. Me të vërtet besoni ose jo, mundi mu interesu edhe me një ekspert të fushës, në i psikologa, ku ta djone, del që shqiptarët komunizmin e kanë traum. Traum. Mos është kolektive. Traum kolektive. Mos është totalitarizëm ajo për çfarë po fol? Qaty janë. Se? Vetë komunizmi është totalitarizëm. Asaj periudhe? Po, praktikisht. Po ti e provokove mirë kurse socializëm na kena shohim edhe në vendet nordike, në Francë, po. Francë. Po veç krejt lejnë për Stalinit. Krejt lëvizjen neostaliniste me Sartin e knej kanë leje. Leje, ti keno se sa. Ato për stalinizmin si me thonë krejt kanë nga fashizmi edhe nga nazizmi. Fashizmi edhe komunizmi, zoti Koshi, praktikisht dallojnë, i bashkon nacionalizmi, i bashkon nacionalizmi ose lindin nga nacionalizmi dhe ekziston nacionalizmi i majt edhe nacionalizmi i djathtë që o fashizëm. Kur fa dallimi s'ka? Okej, po unë desha të provokoj edhe më tutje, thash Stalini si ka patur gjitha të këqijat. Nëse i referohemi Jo, Stalini ka pas qëtë gjitha të këqijat. Një ajo kon monstrum kushtë. Parimit vetëvendosjes dhe ndarjes. Jo, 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 ato e ka Wilsoni, nuk ka Stalini hiç. Po, Ja, ama ka ai e Lenini, e ka Lenini. Ai e ka zbatuar Stalini në bashkimin e republikave të Po veç kështu sot po duhet mu bo lufta, kushtim, po duhet popujt me luftu, po me revidu po. ato budallallëqet që i ka bo Stalini me kinse. Po ironizon Matosh, mos bjen kurth. E ka ironi kushtrimi, se e din që është po thotë ti. Jo, jo, s'ka rëndësi, me rëndësi është që Stalini i ka përzije popujt, ju ka dhonë do farë autonomi, do farë republika, ka bo këmbim territoresh, mere me mend. Ka bo. Kështu që ju ka lonë belo popujve të asoj zone edhe për edhe një shekull. Besoni ose jo. Po.